Të nderuar miq, siç edhe ju njoftuam pak më parë me shpatin, sot në studio kemi të ftuar një mysafir shumë të veçantë, një artist I cili së fundmi ka hap një ekspozitë në Shkup në Galerinë Nacionale atje, ku në fokus ka disa lloje të artit. Pra është një ekspozitë e cila është një ekspozitë me vepra të artit bashkohor. Në studio kemi të ftuar Burim Myftiu. Mirëmëngjesi dhe mirë se keni ardhur. Mirë se u gjej, faleminderit. Së pari, më lejo të uroj për ekspozitën kujtime, e cila përbesoj që ka sjell në kujtes shumë ngjarje të rëndësishme, të cilat na çojnë në një kohë tjetër, në kohë të luftës së fundit në Kosovë. Si shkoi hapja e kësaj ekspozite atje në Shkup, si u prit nga audienca atje? Para se të flasim për... Po, ekspozita... Kujtim me Remembrance u hap javën e kaluar në Galerinë Nacionale të Shkupit dhe me përkrahjen e Ministrisë Kulturës të Maqedonisë Veriut dhe në bazë të prezencës që ishte edhe në bazë të komenteve pas ekspozitës, mua më duket se ishte një ekspozitë suksesshme sepse kishte një diversitet vizitoresh në hapje, do të thotë komunitetet e ndryshme edhe shqiptare, maqedon, turq, të gjithë artdashësit që ishin aty prezent në një farë mënyrë apo tjetër ishin të lidhur edhe me artin. Ishin edhe kreator të modës, ishte edhe zoti Izet Curi dhe ishin edhe disa miqë të mi shkrimtar dhe piktor, artist. Prandaj unë jam I kënaqur me ekspozitën. E arrita qëllimin që e kisha duke përgatitur këtë ekspozitë që të riaktualizoj një temë e cila ka 20 vite që ngrehet zvare dhe asnjëherë të paraqitet me dinitet dhe të kërkohet si një llogari e dhënje për këtë situatë nëpër cilën kaloi Kosova gjatë luftës. Dhe këtë e keni bërë në disa mediume të artit. Po, ekspozita përbëhet prej fotografive, objekteve të gatshme ready-made, është një pjesë e ekspozitës edhe instalacioni Remembrance, e cila është e kuruar nga kuratori Rafet Jonuzi, dhe pastaj është një video të cilën e kam punuar, por, si them, një tjetër malmes ekspozitës si dha performanca që e bëm në kooperim me Zotin Izet Curi dhe studentet e Institutit të Modës në Shkup, e cile u mirë prit shumë mirë nga audienca atë natë të hapjes. Kemi edhe pamjet. Po, të cilat po na shoqërofi, po kemi edhe instalacione, kemi edhe video projekte. Po, është, do të thotë, një ekspozitë komplekse, është një projekt afatgjatë të cilën e kam punuar pas luftës në pamundësi të paraqes ato pamje të tmeshme të luftës. Si fotograf, unë jam orientuar në një mënyrë tjetër të reaktualizoj luftën e Kosovës. Lufta është nocion shumë I gjerë, është nocion I përgjithshëm, jo vetëm ne kaluam në për luftë, por shumë popuj në region dhe në botë kaluam në për luftërave, por e kanë një të përbashkët të merin, dhunën, shkatrimet, humbjen e njerëzve, jetëve të tyre, pezullimit të familjeve, shumë refugjat, në për cilën kaluam edhe ne. Edhe unë isha refugjat dhe një pjesë të asaj periudhe kaluar në Maqedoni, pastaj edhe migruam me familjen time në Amerikë ku vendosëm dhe unë mendoj se çdo kush e ka në një farë mënyre apo tjetër si obligim ta reaktualizoj këtë çështje të luftës, sepse ne mund të falim edhe mund të, si të them, jetojmë në jetën tonë përditshëm, mirë po këto janë gjëra që nuk harrohen asnjëherë. Edhe çdo herë mbeten në kujtime të njerëzve, prandaj edhe kjo ekspozitë quhet kujtim, kujtesa, remembrance, të gjitha ato që mbeten të
gdhendura, dashtë e padash në mendjen e çdo kujt. Sigurisht, mendoj që këtë punë artistët mund të bëjnë më së miri me veprat e tyre në fushat ndryshme të artit edhe në një ekspozit e cila po besoj që do të rrugtoj. Po, unë, ky projekt është një prej projekteve afatgjate të mija. Unë zakonisht projektet I bëj shumë vite me radhë, një moment inspirimi në një prej dyqaneve në pas luftës në Gjakov, një manekin e thyer e coptuar para dyqanit, ku edhe më lindi ideja që ta bëj një projekt. Me shikim të parë, kur e pash një manekenet të caktuar me gjymtyrë, sy hund të thyera, të mtuara, mua më kujtua lufta. Dhe në bisedë me disa prej shitësve aty, kuptova që disa prej manekineve të thyera ishin edhe gjatë para luftës dhe disa prej tyre ishin dëmtuar edhe gjatë luftës nga detonimi, shkatrimet, djegjet në Gjakov, por unë në një farë mënyre deshat që këto pamje reale t'i sjell në një mënyrë konceptuale në galeri dhe është fenomen I ndryshimit të funksionit të objekteve kur futen në galeri, këto objekte pastaj në formë fotografive, video, objekte të gatshme, instalacion, performancë, rrëfyen tregimin e luftës nëpërmjet pamjeve të tyre trishtuese. Pra, veshmbathja nuk ishte më prioritare, por ishte tregimi I tyre. Tregim të cilën unë nëpërmjet fotografive nuk kam dashur të paraqitem, do të tregoj sepse nuk më donë të zemra. Bukur. Bukur, si rëfim, si ngjarje dhe pikërisht kjo që e përfundove se nuk e dash vetëm përmes fotografive, sepse nuk të donë të zemra. Por gjithsesi, përveç fotografive, kisha të edhe instalacione, edhe videoprojekcione, të cilat të gjitha kanë në fokus pikërisht këtë temë. Bashkëveprojnë njëra me tjetrën? Po, është, do thotë, ekspozitat janë, si them, unë I përgatis me seriozitet, është një projekt afatgjatë ku nuk janë vetëm unë I kyqur, po janë edhe kuratorë. Është në këtë projekt e kyqur edhe kuratorja e Galerisë Nacionale në Shkup, zonja Tanja Bundalevska, pastaj është kuratori tjetër, është piktori dhe profesori ynë I njohur nga Gostivari Burhan Ahmeti, pastaj është një artist I cili jeton në Bregenz, është kurator Rafet Jonuzi, pastaj është familja ime, është do thotë inspirimi vjen në momente caktuara dhe nga njerëz që ndonjëherë edhe janë pjesë jetës artistit. Pikrisht bashortja ime, Ganimetja, ajo ishte përmendi për performancë të cilën pastaj e realizuam dhe u bë pjesë ekspozitës. Do thotë, është një mënyrë komplekse e të përgatiturit një paraqitje arti në një galeri dhe e punuar me seriozitet çdo detaj për arsye që të ketë efekt, sepse kur dikush futet në galeri edhe I shikon pamje të bukura. Pamje të bukura mbeten në memorje vetëm për një kohë të shkurt, ndonjëherë edhe për disa sekonda, kur njeriu shikon një pejzazh të bukur për shemb. Thotë, sa bukur që ka. Edhe ai pejzazh nuk qëndron shumë në memorje. Mirë po, nëse në dikush hyn në galeri, në muze dhe I shikon objektet ku ai thellohet në mendime dhe nuk ka përgjigje se pse dalet para një punimi artistike dhe qëndron atë gjatë, pse fillon imaginata e tij të veprojë, pse kujtimet e tij të veprojnë, atëherë kur paraqiten këto 1000 pyetje në mendje, pse, si, kur, çka, aty është efekti I një vepre arti. Nëse arrin artisti të ndikoj
diken që të eventualisht edhe të reaktivizohet një çështje, atëherë është arritur do të thotë qëllimi. Sa më shumë që mbetet në memorien e dikujt një pamje dhe detyron të mendoj tërkohon për atë pamje, aq më I suksesshëm është ajo ai krijim, të them. Mm-hmm. Sepse artisti kur krijon vepra, ai nuk krijon art, ai krijon diçka që është frymzuar nga diku dhe është mënyrë e tij e të shprehurit. Pastaj janë njerëz kritik të gjithë ata vizitor artdashës që e shijojnë, e kritikojnë dhe I japin vlerë artit. Prandaj po them, edhe pse ndonjëherë duket që artisti mund të krijojë diçka shpejt e shpejt ad hoc edhe të paraqitet apo thellohet dhe bën një psikoanalizë, bën studim antropologjik apo sociologjik I fenomeneve të ndryshme edhe të luftës. Aty në çdo punë duket do të thotë thellësia. Duket edhe vetë artisti për diken që dita lezoj. Sigurisht. Ju këtu keni folur hapur edhe për mohimin e gjenocidit. Po, pikërisht, unë dje në radio duke vozitur, dëgjova një emision që ishte pregatitur për në lidhje me femrat e dhunuara në Kosovë. Dhe ishin paraqitur vetëm 1000 apo 1500 ishin të paraqitur dhe 1000 ishin të regjistruar dhe merrnin një farë kompensimi që asnjëherë s'mund të kompenzohet për ato tmerre që I kanë përjetuar gjatë luftës. Mirë po, numri I të femrave të dhunuara është 20000 në Kosovë, që është një numër tepër I madh. Për këto padrejtësi, ne duhet të gjithë të flasim. Jo vetëm gjykatat, jo vetëm tribunalet, politikant, po edhe njerëz të rëndomt edhe çdo kush në mënyrën e vet të reaktualizoj këtë çështje. Sepse ka ndodhur tmerre që nuk mund të harohen. Dhe duhet të kujtohen. Edhe të kujtohen, edhe vetë fjala, kujtime. Sigurisht. Po, titulli I kësaj është në bazë të temës të cilën e kam përpunuar. Unë ka kohë të gjatë mirë me fotografi, projektet këto që I kam afatgjate I kam projekte serioze dhe unë, si them, unë fotografinë e kam edhe pasion, por edhe hobi, por e kam edhe knatësi. Sepse fotografoj në çdo moment, fotografoj edhe në rrugë, kam projekte të ndryshme, do të thotë është një mënyrë me të cilën unë shprehem më së miri, imazhe, bota e imazheve, është gjuha që unë flas më së miri, prandaj edhe ishte kënaqësi në Shkup të ndaj me ardhashësit të punën time shumë vjeçare. Sa kem pak më herët se kemi pas edhe rrugtim të kësa ekspozite, do të jetë në Prishtinë, s'pari kur do të jetë në Prishtinë edhe mas në qytetet tjera. A do të me zbulu apo jo, është, nuk godzojmë? Po, është një plan që kjo ekspozit do të shtektojnë në për disa qytetet të Macedonisë së pari, përstaj do shkojnë në Shqipëri, edhe në disa qytetet të Shqipërisë, do arri edhe në Tiranë, përstaj prej atje eventualisht në Turqinë, në Stambol, dhe unë besoj vitin tjetër do të sjellim në Prishtinë, në njërën prej galerive këtu në vendin tonë. Unë, si them, qëllimin e kam që kjo të shijohet prej shumë njerëzve që janë të interesuar të shohin diçka të ngjashme. Ekspozita, si them, tani është edhe çështje relative, sepse jeta është bërë shumë dinamike, edhe forma e paraqitjes nuk fillon dhe mbaron vetëm në një galeri, por është, janë metoda online dhe, si them, janë teknologji të reja, që këto barjera që I kemi patur ne në Kosovë, kemi qenë të izoluar,
dhe kemi qenë larg prej rrjedhave botërore. Janë rënuar tani. Tani çdo krijues nga Kosova, pavarësisht se ku jeton, mund të ketë kontakt, mund të ketë qasje në mbar do thot opinionin botëror me artin e vet, me punën e vet. Ato do thot nuk ka më bariera fizike. Prandaj edhe Kosova me një popullat shumë të re, Kosova me një potencial shumë të madh, është duke sjell shumë suksese në skenën botërore, si në muzik, në sport, në art, edhe në do thot veprimtari tjera, është për të befasuar për të mirë. Edhe s'ka gëzim më të madh kur ndonjë prej sportistëve tan fiton, bëhet kampion bote prej një vendi aq të vogël, prej një populli relativisht të vogël, edhe sukseset të mëdha. Sigurisht, të Burim, jemi krejt ka fundi i kësaj bisede, por do doja që ndalesh pak tek planet përveç kësaj ekspozite, cilën tashmë je duke e shijuar, për besoj suksesin, komentet e njerëzve, sepse besoj që të shkruajnë shumë njerëz për këtë ekspozit dhe rrugtimin e për qytetet që i përmende pak më parë. Por me që ju jetonin mes Amerikës dhe Kosovës, ke mendu me dërgu ekspozitën në Amerikë, ndoshta që edhe atje të dërgosh këtë mesazh që ke dashur me sjell edhe në Balkan. Kjo ekspozit kisha dashur edhe në Amerikë, më mirë po varet prej kuratorve atje në Amerikë, nësë dhe janë të interesuar, sepse ata janë shumë selektiv, janë shumë profesionist në këto aspekte. Para 2-3 viteve ata kërkuan që puna ime me dervishët, që është faktikisht, unë kam fotografuar transin si gjendje psiqike të një dervishi gjatë ritualit të Shëngjergjit në për këto teqet e Kosovës. Edhe ai projekt zgjoj shumë kureshtje në Amerikë dhe kërkuan që të ta ekspozoj atje në Ohio, në Findlay, Lee Gallery, në universitet, dhe ajo u realizua shumë me sukses. Mirë po, kjo temë është një temë tjetër, tani do të shikojmë, nëse po të ketë ndonjë kërkesë për atje, për ndonjë kuratori eventualisht, sepse tani sot janë ata që përzgjedhin punë dhe interesohen për paraqitur diçka apo jo. Artisti është krijues. Nuk është si përpara që artisti duhet mirret me çdo gjë. Tani është artisti, është kuratori, janë diler të artit, janë menaxher të artit e kështu me radhë. Besoj që kjo ekspozit do të shtektoj, mirë po, unë do bëtoj edhe librin Remembrance të këti projekti, vitin tjetër dhe të përmledhi këtë studim sociologjik në një përmledhje, do të një botim, që do përfshi edhe ese, fakte, analiza, pjesë të veprave, arti, edhe shumë aspekte tjera filosofike si një produkt final. Dhe përbesoj që do të plësohet edhe më shumë kjo ekspozit me këto dëshmi që do të sjellësh edhe përmes librit, edhe përbesoj që mesazhi do të shkojë edhe në më shumë vende. Të shpresojmë. Faleminderit shumë, Burim, ishte kënaqësi që ju kishim sot. Nëse ke diçka për më shtu krejt në fund kësaj bisede? Ti pyete për komplimentin më të madh e mora nga djali im, Fati, i cili disa minuta para se të hapet ekspozita në Shkup, u afrua edhe më tha, unë dua të përgëzoj për këtë ekspozit, sepse unë kam parë që ti fotografon këto manekine, po asë njerë s'ma kam vërmendje që do t'i ekspozosh në këtë mënyrë dhe të jetë kjo kaq mendikim. Jam i lumtur që e kam përkrahjen e familjes time, sepse çdo ditë kur zgjohen ata prej gjumit, diçka ka ndodhur në kuzhinë. Janë do disa tenxhere, janë disa fotografi, është bërë një xhirim, është bërë diçka. Arti është sakrificë, është një ndarje prej kohës të familjes, prej jetës, për të krijuar diçka edhe ndarë me tjerë. Faleminderit shumë edhe për këtë mesazh, shumë të rëndësishëm.
që padyshim po besoj që është një mesazh të cilin duhet ta thonë krejt artistët, sepse besoj që gjithë ballafaqohen me situata të ngjashme. Padyshim. Faleminderit shumë zë Burim. Shihemi prapë në ekspozita të tjera. Kur ta botojnë librin. Edhe librin.